Jemi tek raporti 32% raportet e fundit. The sexism that female expats are still having to endure. Sexizmi që femrat e mërguara ende u duhet të durojnë. When Sheila Taylor moved from the UK to Brazil for work in 2014, she says that in terms of women's equality, she often felt as if she had gone back in time to the 1950s. Kur Sheila Taylor u shpëngul nga Mbretëria e Bashkuar për në Brazil për punë në 2014, ajo thot se kur vjen puna tek in terms of për barazin e grave, ajo shpesh e ndjente se ishte kthyer mbrapa në kohë në vitet 50. Ms. Taylor, a writer and photographer who swapped London for Rio de Janeiro for 2 years, says she was forced to confront male chauvinism that the UK had given up decades ago. Zonja Taylor, një shkrimtare dhe fotografe që e shkëmbeu Londrën me Rio de Janeiro për 2 vjet, thot se ajo ishte detyruar të përballej me shovinizmin maskullor që në Mbretërinë e Bashkuar ishte që Mbretëria e Bashkuar e kishte hequr ose e kishte lënë pas dekada më parë, had given up, siç kemi thënë, give up smoking etj etj. One night arguing with a friend's male colleague, a highly regarded lawyer, she says she found herself labeled a brava, meaning that she was out of control for arguing with a man so forcefully. Një nat, duke debatuar me një kolegun e miku të saj që është mashkull, një avokat shumë i njohur, pra me konsiderat lartë është fjalë për fjalë, highly regarded, ajo thot se e gjeti veten duke u etiketuar, labeled brava në portugalisht, që do të thot se ishte jashtë kontrollit që po debatonte me një burr kaq fort. And when a violent mugging left Miss Tyler with a bruised face, she says one male acquaintance didn't see anything wrong with making a joke about punching his own wife. Dhe kur një grabitje, ose pra mugging, grabitje me dhunë, një grabitje e la zonjën Taylor me një fytyrë të mavjosur, le të themi, bruised, ajo thot se një kolegu, një njohuri i saj mashkull, acquaintance, një njohur, nuk pa asgjë të keqe që të bënte një gallat, të bënte një shaka për t'ia futur me grusht gruas së tij. Punch është edhe grusht edhe fus me grusht, edhe emër dhe folje. And these examples are from the self-titled educated and cultured upper middle class, adds Miss Taylor 40. Dhe këto shëmbuj vinë nga ata që e konsiderojnë veten self-titled si klasa e sipërme, e mesme dhe e sipërme, e kulturuar dhe e shkolluar, shton zonja Taylor 40 vjeç. While Ms. Taylor enjoyed the actual work she did in Brazil and returned to the UK with a fluency in Portuguese, her experience is indicative of the problems that professional Western women, educated females pursuing a career in business or another skilled profession, can continue to face when working overseas. Ndërsa zonja Taylor e shijoi vetë punën, actual është vetë në rrasin konkret, për shqyruar theksin, vetë punën që bëri në Brazil dhe u këthyre në Mbretërinë e Bashkuar me një rrjedh shmëri në portugalisht, eksperienca e saj është tregues i problemeve që femrat perëndimore, gratë profesionale, profesioniste perëndimore, femrat e shkolluara që ndjekin një karrierë në biznes ose në ndonjë profesion tjetër skilled me aftësi, mund të vazhdojnë të përballen kur punojnë jashtë shtetit, overseas, për te detit, është kryesisht për vendet si Anglia, që thot një vend tjetër është nga ana tjetër e detit.